Partnerët e koalicionit LSDM BDI kanë shënuar 100 ditorshin e bashkëverisjes së vendit. Me këtë rast, opozita akuzon për krizën e thellë që i kanë shkaktuar vendit, si ajo shëndetësore, ekonomike dhe diplomatike. 100 ditë që i parë, sipas Aleancës për Shqiptarët, përkon me mbajtjen e Këshillit të Përgjithshëm të Bashkimit Evropian dhe është evidente që edhe në këtë mbledhje të ministrave nuk do të ketë datë për hapjen e negociatave për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Këta do të gjejnë një fajtor kujdestar diku dhe do të thonë që përgjegjësia nuk është e tyre. Por besoj të gjithë tani qytetarë këtu, por edhe kryeqytetet evropiane e kanë të qartë se një vend i cili është thellësisht i zhytur në korrupsion, siç është rasti me këto dy qeveri që kemi pas njëra pas tjetrës, dhe një vend i cili nuk përfill traktate me një vend antar të Bashkimit Evropian, siç është Bullgaria, nuk mund të negociojë për antarësim në BE. Durheqjet e menjëhershme për pushtetin pasi për 100 ditë qeverisje kanë shkaktuar 1300 vdekje. Kështu akuzojnë nga VMRO-ja opozitare sipas tyre. Këta shifra sipasojë e pandemisë do të ishin më të ulta nëse Maqedonia e Veriut nuk ishte udhëhequr nga një qeveri e papërgjithshme dhe paaft. Në 24 orët e fundit, Maqedonia ka shënuar rekord të ri me 25 të vdekur nga COVID-19. Me këtë, Maqedonia arriti deri në 1.929 viktima dhe është në top 10 vendet me rekord të zeza në nivel botror, si pas vdekshmërive në 1 milion banor, gjithësish është në vendin e 6. Kryeministri paaft në largim Zaev dhe ministri i shëndetësisë Filip që në vend se të menaxhojnë dhe t'ju ndihmojnë qytetarëve me masa për lehtësim të përballjes me COVID-19, po bëjnë PR. Partitë opozitare më herët kishin kërkuar qeverisë të zgjeruar teknike e cila sipas tyre do të menaxhonte shtetin në këtë situatë krize.